Victoria juaj në zgjedhjet e së dielës e bën të lehtë formimin e qeverisë, pothuajse e bën shumë të bëshme një gjë të tillë. Dhe cilat janë punët e para që e presin realisht qeverinë tuaj? Së pari ne do duhet që ta krijojmë një kabinet të vogël qeveritar, të vazhdojmë punët e mira që kemi filluar në pranverën e vitit 2020 dhe të bëjmë shumë të tjera të cilët janë edhe më të mira. Duhet ta fillojmë me projekt ligjin për mërgatën tonë që duhet të ketë drejt të votojnë në ambasada dhe në konsulata. Gjithashtu duhet ta fillojmë edhe me projekt ligjin për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme dhe atë antimafia. Duhet t'i kthejmë terminalet doganore që u janë dhënë kompanive private në shtetë. Dhe gjithashtu janë një mëri vendimeve të qeverisë të cila doli të ketë qenë edhe jo kushtetuese përveç se jo legjitime, e të cilët do të na duhet t'i anulojmë, por në përgjithësi prioritetet tona janë drejtësia dhe punësimi, me që rast kur s'duhet të harrojmë pandeminë COVID-19 e cila nuk ka shkuar. Dhe si do të jetë, cilat do të jetë mënyra e përballjes suaj me pandeminë? Edhe kur jeni rrëzuar në pranverë, ka ndodhur mes pandemisë dhe pandemia vazhdon të jetë këtu. Pra, cilat do të jenë veprimet juaja? Si do të përballeni me ta? Ne kemi qenë qeveria që ka menaxhuar në mënyrë shembullore pandeminë në pranverën e vitit kaluar dhe për këtë jemi lavdruar jo vetëm në Evropë. Me 24 maj të vitit 2020 nuk ka pasur asnjë rast të ri të infektuar në Kosovë. Pra, me mbylljen që patëm bërë ne dhe hapjen e menqur graduale, patëm arritur që me 24 maj të zbresim në zero numrin e të infektuarve të ri. Në dy javët e fundit, kur unë kam qenë në detyrë, të cilën e kam përfunduar me 3 qershor, ka pasur 139 raste të reja në dy javët e fundit dhe vetëm një i vdekur. Me 3 qershor, kur kam liruar zyren, kanë qenë 30 të vdekur. Sot jemi tek shifra diku 1550. Pra mbi 1500 që prej atëherë. Ndërka që kishim një datë të zezë diku në gushtin e vitit të kaluar, nëse mbajmë e në mirë ishte 7 gushti, me 250 të infektuar në ditë dhe me 16 të vdekur. Ne do të nxjerrim mësimet nga qeverisja jonë shembullore në menaxhimin e pandemisë dhe nga këtë qeverisja më pastajme, por synimi jonë do të jetë alokimi i fondeve, programacioni i prioriteteve për shtresat shoqërore, për një vaksinim për 60% të popullsisë në këtë vetë. Si mendoni të realizoni, nga të timen një vaksinat, ta shka një diplomaci vaksinash në botë që është mjaft e ashpër? Ne këto e shohim plotësisht vetëm në bashkëpunim me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do të ulemi me Brukselin dhe do të diskutojmë se si Kosova, e cila ka një lidhje të fuqishme me Brukselin, pa çka se është larg integrimit e antarësimit atje, ta bëj mënyrën më të mirë për vaksinimin sa më të madh e më të shpejt. Zoti Kurti, sa po i përmendëm aleancat dhe orientimin tuaj natyrisht drejt Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por një nga sfidat që juve ju pret në të ardhmen, edhe në raport me Bashkinë Ndërkombëtare është ajo e bisedimeve me Serbinë. Ju keni pohuar se nuk është përparësi për ju, por aleatët kryesorë të Kosovës, Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë bërthirë që ato të shëndrohen në përparësi. Si do të veproni ju? Ne nuk duam ta evitojmë dialogun e ta nënçmojmë rëndësinë e ti, mirë po konsiderojmë që qytetarët e Republikës Kosovës në kanë zgjedhur për të sjellur drejtësi dhe punësim, dhe natyrisht që është urgjente që të merrem me pandeminë COVID-19. Në bazë të gjitha motjeve të opinionit publik në Kosovë, kur i pyet qytetarët se çfarë rëndësie jepni dialogut me Serbinë, është zakonisht në vendin e 6 ose 7, unë do të mund të bëj një koncesion dhe të sjellë le të themi në vendin e 4, pas drejtësisë, punësimit dhe pandemisë, por nuk mund të sjellë në top 2 prioritetet. Pra, nuk dua ta nënçmoj, por edhe nuk mund të them që do të jetë në top 2 prioritetet, sepse po dalim nga një fitore gjigande e
lëvizjes vetëvendosje, në të cilën qytetarët na votuan për atë që ju duhet atyre më së shumti. Kur kemi parasysh që zgjedhjet të mbajten me 14 shkurt pra në vigjilet e 13 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës, ne jemi të bindur që këto janë ditët kur duhet të flasim shumë më tepër për pavarësinë sesa për Serbinë. Por pavarësia Kosovës vazhdon të kundërshtohet nga Serbia dhe aliatët e saj, ndërkaq vazhdon të mbështetet fuqishëm nga aliatët e Kosovës që janë shtetet e bashkuara dhe ishin pikërisht shtetet e bashkuara dhe presidenti Biden që bën thirrje që të vazhdohet bisedimet me Serbinë, përfundimi të cilave do të ketë në qendër të saj njohjen e ndërsjellë. A ndikon kjo? Ajo ishte një letër shumë e mirë dërguar presidentit të Serbisë. Ne kemi shumë besim të administrata e re e Shtetëve të Bashkuara të Amerikës. Presidenti Joe Biden është një njohës i mirë i historisë së Ballkanit, ka përvojë të madhe politike dhe diplomatike, edhe me familjen e tij ai ka lidhje të fuqishme me Kosovën dhe unë dua që të punoj shumë ngushtë me presidentin Biden. Jam optimist se dialogu i ardhshëm me Serbinë do të jetë transformues për nga natyra, jo transaksional, siç është provuar në të kaluarën, dhe gjithashtu mendoj se do t'i vijë rradha edhe dialogut, ne do t'a bëjmë këtë në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por vetëm më duhet ta theksoj që shteti i Kosovës është bukur i dobët. Duhet ta forcojmë shtetin dhe edhe dialogu ecën shumë më mirë pastaj. Nuk po them që nuk e kemi parasysh, por duhet t'i vëmë theksin drejtësisë dhe punësimit, sepse shteti i pavarur i Kosovës, kur është shpallur i tillë 13 vjet më parë, ka qenë evidente se nuk do të njihet nga Serbia. Ka qenë evidente që do të kundërshtohet nga Serbia. Pra ne nuk e kemi shpallur pavarësinë duke besuar që do të na njehë Serbia. Andaj kjo është një betejë e vazhdueshme politike ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë aliati ynë kryesor. A keni ndroi, siç thon kritikët juaj, se fitoria juaj dhe qëndrimet e juaja mund të ndërlikojnë jo vetëm synimet e perëndimit për ta zgjitur çështimin e Kosovës dhe Serbisë, por edhe marrëdhëniet e Kosovës me aliatët e saj? Absolutisht jo. Nuk mund të gjeni një subjekt politik më properendimor, më demokrat, më të thellë në mendim gjithë një kuadër të orientimit perendimor euroatlantik e europian. E rithekësua sërish që drejtësi dhe punësim është përparësia juaja, por për të realizuar të gjitha këto, natyrisht që duhet keni pushtetin, bërja qeverisë nuk duket që tjetë fare problem për juve, por fitoria juaj nuk siguron me gjithatë të votat mjaftueshme për të zgjedhur presidentin e ri, dhe dështimi për të zgjedhur atë rrezikon zgjedhjet e reja. A keni menduar ku do t'i gjeni votat, si do ta menaxhoni këtë situatë? Unë jam më optimist se para mbajtjes së zgjedhjeve me 14 shkurt, se do të mund të zgjedhim edhe presidentin e ri, për shkak se ka një reflektim të gjitha partitë politike për rezultatin e zgjedhjeve. Dhe ky reflektim do të mundësoj edhe reformimin e tyre, por aktualisht besoj që do të sjellë në një atmosferë racionale në Kuvendin e Republikës Kosovës, ku ata nuk do të braktisin salën, kur do të zgjidhët presidenti i ri, me qenë se ne kemi nevoj për konsolidim të institucioneve, edhe në të dy fushat për të cilët presidenti duhet të jetë kompetent e me integritet në atë të politikës e jashtme dhe të drejtësisë. Kolegja ime dhe presidentja në detyrë është treguar në nivel të lartë se cilën herë. Kur kësaj shtohet fakti që nëse nuk e zgjedhim presidentin e ri, duhet të shkojmë në zgjedhjet e reja, besoj se do të kontriboj që përveç se është e logjikshme të zgjedhet presidenti, është edhe në interesin e atyre të cilët do të mund votojnë kundër. Zotë Kurti, faleminderit shumë. Ishte kënaqësi, faleminderit edhe juve.